na tregojnë që Rama është në një panik të tmerrshëm. Dhe në momentin gjithmonë përpara rënjes, diktatorët, hajdutët, kokat, ata cilët drejtojnë narkoqeverit, hiqen si të fortë. Ne futemi tek ajo cilësi njerëzish që dim të lexojmë edhe nga lvizjet e buzëve, jo më nga body language. Rama është i dërmuar, i shkatëruar. Psikologjikisht, mjafton të shohësh një intervistë, është nga ana psikologjike i shkatëruar, pa gjumë. Një aleancë e re po lind ndërmjet Izraelit, Greqisë dhe Kipros. Pa diskutim që është një aleancë kundër Turqisë. Urdhë? Përse? Thatë që është aleancë kundër Turqisë. Përse thash? Po. Janë të tmerruar Kreshnik nga rritja e fuqisë ushtarake e kompleksit industrial ushtarak të Turqisë shumë dimensional. Në stres.